Ne kemi vjuar një lëvizje Shqipëria kundër shpopullimit, kemi bërë disa takime në për qytete dhe ajo që kemi parë me sy tan është dramatike. Bëhet fjalë për një qytet që vdes çdo vit. Jo në kuptimin literal fjalës, por në rast se do të marrim të larguarit nga Shqipëria dhe t'i mblidhnim në një qytet, do të prodhon një qytet tani më tikur. Bëhet fjalë për rreth 1 milion shqiptar që janë larguar nga Shqipëria, kanë ikur nga sytë këmbët për arsye nga më të ndryshmet dhe ajo që thuhet rëndom nga qeveria që njerëzit po ikin dhe ky është një fenomen sa shqiptar aq edhe europian nuk është e vërtetë. Ne konstatojmë që këtu kemi të bëjmë me një agent të pastër për shpopullimin e Shqipërisë. Në rast se do të lexojmë memorandumin e Vaso Çubrilloviçit që flet se si t'ia nxjim jetën shqiptarëve, do të shikojmë që kemi të bëjmë një qeveri e cila vepron si quislinge dhe është motamo një zbatuese e memorandumit Vaso Çubrilloviçit, i cili ishte një serb që donte të përzinte shqiptarët nga i gjithë vendi në tërsi për të krijuar një Serbi të madhe. Pra këtu kemi të bëjmë me një agent pasër për shpopullimin e Shqipërisë dhe kjo vjet re në sa më shumë qytete që ne po kontaktojmë njerëz. Për shembull, ju keni fshatra të cilat janë zhdukur totalisht. Kemi në fshatra që jetojnë 5 veta, 3 persona, kemi dhe fshatra që nuk jeton asnjë person. Kemi qytete cilat po zhbëhen dita ditës dhe me këtë ritëm kuptohet që Shqipëria do të mbesë më pak se 1 milion banor. Problematikat e shpopullimit sigurisht janë të shumta, por këtu kemi të bëjmë me një qeveri e cila po mundohet t'i përzejë shqiptarët dhe kjo dihet fare qartë kur grabitet prona, kur nuk i jepet e drejta, kur zvarriten qytetarët në përgjigje, kur kemi një trafik të jashtëzakonshëm pothuajse në çdo qendër qytetit, flasim për këto qytete të mëdha që i kanë mbetur pak brumë, se qytetet e tjera janë qytete fantazëm. Në takimin që kemi bërë në Cerrik, më shumë kishte qenë se sa njerëz në qendër qytetit. Në takimet që ne kemi pasur kanë qenë më shumë pleq, këtu tregohet qartë pra drama e madhe që po ndodh me shpopullimin e Shqipërisë.